të ardhme me Amerikën, sepse është një element i pazëvendësueshëm, mendoj unë, në arkitekturën ushtarake të gjithë botës. Puna është se vetë Amerika ka dilema nëse do të mbaj, do të zbatoj apo jo atë nenin e famshëm 5, artikullin 5, e cili është faktikisht ombrella për ne, ose jo. Kjo është dilema e madhe. Sa i përket Evropës, ne me Evropën... Vetëm, unë kam vetëm nëse më lejonte, kjo për një plotësim fakti historik. Nuk është se në mars të 99-ës kishte konsensus në NATO. Në NATO. Në Europa, jo. Ra qeveria italiane e ka mbrojt Fini me Berlusconin. Në NATO. Për përdorimin e avionës. Në NATO. Nuk po flas për BE-n. Po sigurisht është shumë i serioz. Qeveria jo vetëm kaq, po mos themi që dolën atëherë informacionet që generali francez që rritën se dinë NATO-s. Rritën informacionet dhe mos harro që ndodhi për herë të parë që një avion stealth u rrëzua. E drejtë. U rrëzuan mbi nish diku aty afër. F-117 nga forcat arkanit. Dhe po e kuptoj një tmerr. Pra, le të themi, nuk është sa atëherë Amerika pyeti të tjerët për të futur bashkë me Anglinë, kuptohet. U fut vet. Dilema e vetme tjetër. Pra, momentin që ti ke një bond steel, ke një bazë fuqovës, atë nesër një pashaliman, kam përshtypjen që ne edhe nëse bie NATO, Skënder, Amerika nuk është se i ka hequr interesat e veta globaliste, i ka prapë, dhe Trump po e tregon që i ka. Ajo pastaj është një zhvillim ku askush besoj unë nuk mund të parashikojë se ç'ndodh. Patjetër, po them që do t'i ruante. Sepse vetë Protokol po të njoftoj që po hedh shuma, natyrisht që kërkon ciklet të afatgjata. Dekada. Po hedh shuma shumë të konsiderueshme parash në sektorin ushtarak. Tani, ne me Evropën kemi një komponente, besoj dhe këtu e mbyll. Po kaq të pazëvendësueshme sa ajo e sigurisë është komponentja ekonomike. Pra, projektin ekonomik dhe projektin si shoqëri, si model, projektin afatgjat nuk e kemi me Amerikën, po e kemi me Evropën. Jo, patjetër. Jo vetëm afatgjat, po dhe afatshkurtë, bilet të tejkaluar në kohë, duhet të ishim... Nuk na vjen, Amerika bën deklarata dhe nxit spakun e drejtësinë e re, futin burge për kështu. Ti e di që off the record, shumë nga këto vendet europiane dhe Shqipëria vend musliman, ti mbajmë larg etj. Se ka një teori që thotë që në hartën e Evropës, vetëm në vrimat zezat pa integruar akoma janë vendet që kanë komponente muslimane. Po sepse edhe na kanë lënë ashtu vetë, ama duhet të atëherë të themi se jemi në fund. Kjo Enterprise e Ramës, kjo nisëm e Ramës. Kjo nisëm e Ramës në Izrael, nuk ndihmon në heqjen e kësaj stigme? Shiko, për marrëdhëniet BE-SBA, do kujtoj këtu fjalimin, po pjesën, sentencën e fjalës kryeministrit kanadez, që tha nëse nuk do të jemi në tryezë, do të jemi në menu. Pra, vetë Kanadaja, Bashkimi Evropian, po kërkojnë që të konsiderohen dhe të jenë pjesë me Shtetet e Bashkuara në ndarjen e zonave të influencës dhe të interesave. Pra, do të thotë që ne nuk jemi në luksin për të zgjedhur midis. Ne sigurisht që do të jemi me atë që është partneri ynë kryesor, Shtetet e Bashkuara, kur edhe vendet të mëdha si Kanadaja apo Bashkimi Evropian kërkojnë të jenë në tryezë, sepse ata e dinë që nëse nuk janë në tryezë, do të jemi në menu. Si gjë. Pra, imagjino tani se si mund ta përkthejmë këtë shqip në kuptimin e interesave tona dhe çastin që do të ketë leadershipi ynë. Pra, këtu nuk bëhet dilemë, ne jemi vërtet një vend i vogël dhe kur je një vend i vogël ke edhe disa avantazhe, po ndonjëherë ke edhe avantazhe sepse ke mundësi të kapërcesh më lehtë kur ka kështu. Po edhe kur të marrin shumë seriozisht në raste të tilla është lajm i mirë. Ka shumë sfida. Në fundit ne problemet edhe zgjidhjet duhet i kemi këtu brenda dhe meqenëse kemi deputetin këtu, realisht shumica e gjërave dhe politike jashtë bëhet kryesisht këtu. Dhe ne këtu du t'i adresojmë problemet tonë. Po, pa një batut e fundit nga reti, po. Unë shpresoj shumë që Alianca Euroatlantike dhe marrëdhënia e partneritetit me SBA-s dhe Bashkimit Evropian t'jetë shumë jetë gjatë dhe Shqipëria t'jetë pjesë e kësaj marrëdhënie dhe integrojmë në BE me radhë. Gjithë rezerva që ne kemi si subjekt politik është ndaj lëvizjeve që bën kryeministri i vendit, si thua nxitimit i madh edhe qoftë për aderimin në Bordin e Paqes, qoftë tashmë vizita në Izrael, të cilat janë lëvizje që mund t'i shkojnë për shtat momentalisht, le të themi, propozimeve që ka bërë presidenti amerikan Donald Trump, por për shkak të rezervimit që kanë pasur vendet kryesore të Bashkimit Evropian, që ase jonë, madje dhe vota ime e abstenim, të presupozonte, pra që ne duhet të mirë kuptojmë dhe të kuptojmë edhe pozitën e vendit ose të bashkimit në cilin e duam të integrohemi, se jo më kot janë 1.5 milion shqiptarë që janë në Europë sot që jetojnë. Rrjedhimisht të duhet të jemi shumë herë më të matur në arenën ndërkombëtare me lëvizjet që bëjmë. 1.9, po ta korrigjoj. 1.9, dakor. Dhe e fundit
në analizën që ne bëjmë, themi që të gjitha këto manovra, ashtu si Dirama dikur ishte i lidhur fort, le themi me Sorosin dhe bënde këto deklaratat bombastike kundër Donald Trumpit, sot që është shef që interesi vet personal është lidhur ngushtë me se sa afër do të shkojë sistemi i drejtësisë që mbështetet nga amerikanët, po bën të gjitha manovrat për të qenë trumpisti më i madh në botë, pra. Dhe kjo është në dëm, themi ne, të Shqipërisë. Gjithmonë nëse mbështetet nga amerikanët si u ka pas mbështet pak më herët, edhe kjo ka dilemat e veta. Jo për objektivin, jo për mbështetin. Do është këtu shpëtoj një pyetje pa u bërë pse Trump nuk ka ftuar për shembull vendet tjera të rajonit, Serbinë, Malinezi, Maqedoninë e Veriut, po ka ftuar Kosovën dhe Shqipërinë. Do me thënë se është do me thënë se, dhe unë mendoj që jemi në anën e duhur të historisë me gjithë problematikat që unë i mirëkuptoj dhe ashtu është. Dhe pyetim se kam pranuar ftesën gjithë vendet e BE-s me përjashtim të Hungarisë. Ai edhe nuk ka dërguar ftesën. Edhe Bullgarisë. Edhe nuk ka dërguar ftesën. Ka ftuar dhe i ftoi të gjithë. Ka ftuar Putinin dhe Xi Jinpingun. Jo, ftoi evropianët e mëdhej ftoi të gjithë. Po patjetër, po them ka shkuar deri te Putini. Fakti që Kosova indirekt është pjesë e këtij bordi sot, dhe shumica e vendeve nuk e ka njohur. Po, ishën vënde që se ka njohur, ishte Argentina, Uzbekistani, vënde që se ka njohur, Kazakistani. Si OKB alternative ishte pak qesharake, me thënë drejtë. Me thënë vërtetën Skënder, dhe kjo OKB-a që sot është më qesharake se kur. OKB-a ka nevojë për një reformë radikale. Një OJQ e vërtet. Mund ta kritikojmë edhe Bashkimin Evropian në plot. Patjetër, po Bashkimi Evropian Redi, Bashkimi Evropian është një e keqe e jona. Ne i përkasim Europës me gjithë defektet që ka Europa. Si që theti vetë, ne këtu jemi, nuk kemi qarës tonë kosovarët pa shku në Europë. Kurse kjo çështja e OKB-s. Filloja nga 1244 dhe ke shumë gjëra tjera. Ka 10 vite që diskutohet për reformimin e OKB-s. Dhe Trump e kërkon mënyrën e tij, po ka drejtë atë dhe jo vetëm Trump, po prej 2 dekadash për reformën në OKB. Dhe realisht në shumicën e misioneve të saj, qoftë misionet paqësorë, qoftë në misionet humanitare dhe implikimi disa segmenteve të OKB-s me Hamas e tjerë, do të thënë e kanë ekspozuar OKB-n si një makinë shumë të madhe, gati nga ato makinat e mëdha sovjetike që do shumë alternativa ndaj OKB-s është më serioze. Bordi i Paqes? Është më serioze. Nuk e di, hajde ta flasim se hajde marrim statutin. Kjo është statutin që duhet paguajmë $1 miliard për të qenë antar. Po e pa aftë se sa shtetet i zgjidhin në tillë që bordi aty se di Skënder, më mirë një lëvizje që shkund apo ruajtja e statu quo-s. Me thënë vërtetën, edhe për këtë nuk jam shumë i sigurt. Duhet dalësh gjallë nga shkundja. Dakor. Shiko, janë gjithë ato rezolutat të OKB-s për Palestinën, për Gazën, s'kan asnjë. Dile e Weimarit ishte tejet problematike, po ama jo që shkundi dhe erdhi pas saj, ishte shumë herë më katastrofike për mbar historinë e botës. Kështu që ndonjëherë ajo shkundja duhet menduar se ku po shkojmë. Dakor. Gjithmonë dilema mbetet, dilema dhe duhet ta mbyll, dilema mbetet, po rrim ato dilemën tonë dhe ndoshta ta përkufizojmë më saktë që duhet shikojmë nëse këto nisma të ndërmarrë nga administrata aktuale amerikane do jenë afatgjata. Nëse këto do shkojnë përtej një mandati, nëse këto ta përkrajë edhe një administrat tjetër nëse ndryshon krahun politik apo jo Skënder, për të parë nëse do ketë një vjushmëri në politikën amerikane, një vjushmëri e cila deri më sot ka rezistuar. Me ardhen e Trump ka ndodhur shkundja e madhe. Shohim te kjo ku do të shojë. Faleminderit ambasador, faleminderit Skënder, faleminderit Redi, faleminderit Artur. Ky është Histori për sonte. Bashkë jemi nesër në orën 8 deri nga Sokol Balla. Natë mirë.